Bon men, është shumë lagë. Mirë se erdhe, Thirja. Mirë se ju gjeta. Faria. Mirë se vjen Faria, po. Ah, pak vonë, sot jenë dhona. Ja, nuk je vonë. Okay. Ma herët se herën e kalume. Po. Se di që po këtë fundi emisioni, po. Jo, nuk jemi lodha, as pak mirë shumë, faleminderit. Edhe ti ke bërë sherrë si duket, a? Va ma pak po, e ndoma se vuan veç nesër ti të zhjit nga vyqëm. Ani tregona, tregona, cili është sherrë? Ma simpatik që e ke bërë kër e kom fëmi. Sherrë ka qenë se na i na kom drenit, po? Të jetu në atë kur, kër na kom fëmi, e orë që ka vlatë, për gjoli vlatë, që në orë pej peje, edhe kër i na shkuva, që nora ka posë grën, a dit? Po? Njëllën grun i na. Po? Edhe ata kanë po që ta kërka borin, ata jenë një që ka rabit që e mu përlo, e të e këmë kohën e të këmë redde. Dhe të e dhëmë të shkam në amit, bobi. Edhe të e dhëmë pas ke përdojrë. O, të e këmë po të shpëllo ka borin, këta, të shpëllo ka grëmë dhëtë me hangën. E reha, të e këmë në në shme. A të sa vlau diqka? Ju a vlava së në ota se ota e ditën se ta jenë në kandinë, veje jenë gjithë se s'kam ditë ati që ka të me to. Edhe ljoti mosën e krejtë, pa hervishin unë i gjithë të kemë më mirë me ta. Se në koma të vogël të unë. Okej, e man, një ndëshkim i vogël, një sher i vogël ndaj fëmive të vlaut. Okej, okej. Mirë, faleminderit, Faria. Përshëndesim, gjithë mira, gjithë mira. Tonk, tonk.